Nuk dim gjë se çfarë. 10 ditë gjithmonë kanë qenë në balkon me fashë. Jo shpërthimin, ë? Po kishim ishte. Shumë shpërthimi i madh ishte. Pse si tash i fati ti apo ne nuk e njohim për këtë. Ja shumë i mirë. Do një konflikt. Ulën ti këtë. Nuk dofim pas këtë logo dhe. Ai ikën në punë ti, ai ikën në klinikë shumë. Ku punonte? Dini ku punonte? Në frutikulturë po ka punuar. Po kimi ne familjen e keni njohur? Kan janë familje problematike? Nuk është familje problematike fare. Shumë. Kan prona? Prona trashëgura. Prona trashëgura skale, na çorë sa anësh. Më ka pronë të qi, ka bërë frutikulturë, ka shumë që si shamë. E keni zgjuar që mund të ketë pasur konflikte me ndokënd që mund të vinte deri në zonë? Jo, jo, nuk kemi zgjuar konflikte, ne shikojmë këtu në kafe pi, në makinë, në tim, në gjë fare këtu. Nuk e ndonjë bëtke, shumë djali mirë. Në që ka ndohë të ashtë dhjet e funë, të gjerë të bulua. Inshallah, ashtë shumë të shpëtoj se erdhan momentu atë bombardistët. Edhe policia rinë që levonese dhe ambulansë levonese. Qëfar patë? Qëfar patë? Qëfar patë? Pa ma të bombërtizë e dollin me akina u lirit ati e kisi. Ma të famle dhe qa bëndë, sa dhe blaze, mori i kërë. Sare mirë dhe shumë. Bok të në hajtë në rejtë.